ti shpirtin pa kufi theldeje dhe dashuroj jetën vim në këtë botë vetëm hape vetën ti që në marësi të duhe të malë që tjek në gjin një tërë nuk mund të bi perën dinën ke ondrat seri lejë. Gati 3 muaj më parë duke e pa imagjinuesh me ngritje e kësaj godine me këto standarde që po i shohim dhe që do të futemi, do të kemi mundësin t'i prekim më nga afër. Çfarë do të thotë ky spital, Spitali Rajonal Memorial i Fierit për shëndetësinë shqiptare, po mbi të gjitha për rritjen e aksesit të shërbimeve për rajonin e Jugut? Ky është një spital Alteo i cili u premtua nga qeveria e Republikës së Turqisë, nga presidenti Erdogan në janar të këtij viti, ku duke jo për shkak të premtimit, por për shkak të kohës shpejt për të ndërtuar ky spital si një vepër e pa imagjinueshme, pa realizueshme. Dhe ja ku jemi sot në një spital, jo vetëm të ndërtuar, por të pajisur, që do të shërbejë për të gjithë rajonin e Jugut. Dhe flasim për qarkun e Fierit, qarkun e Gjirokastrës, qarkun e Vlorës dhe sigurisht edhe do të shërbejë si një pol i ri, shërbimi terciar për të gjithë qytetarët shqiptar, sepse nëse ne kemi patur të orientuar të gjithë shërbimet terciare, pra shërbimet e super specializuara në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, tashmë ky spital, që është një spital i ri, por që brenda atij ka planifikuar të ketë gjithë ato shërbimet specializuara, të cilat tashmë do të jenë edhe në këtë strukturë spitalore, ashtu sikur se janë dhe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, do të rrisi aksesin për shërbimet spitalore, do të mundësoj rritjen e kapaciteteve spitalore, pasi është një strukturë spitalore me 150 shtretër, pra një spital i cili do të plotësoj nevojat e rajonit jugor të Shqipërisë, por edhe do të kombinoj shërbimet për të lehtësuar edhe për të krijuar akses më të shpejt për shërbimet të cilët janë planifikuara dhe këtu pra mund të krijohet një shpejtësi në marrjen e shërbimeve, por mbi gjitha një shërbim i specializuar. Në fakt është hera e parë ndoshta duhet theksuar që ndërtohet një spital modern i teknologjisë fundit në vetëm 3 muaj apo jo. Në një kohë shumë të shpejt, me cilësi dhe standarde nga më të mirat dhe ne jemi krenar që u arrit në një kohë të shpejt, fal bujarisë Turqisë mike, fal kompanisë që punoi në një kohë shumë të shpejt dhe realizoi të kishim një spital i cili jo vetëm të nga pikpamja infrastrukturore të kishte pra të gjitha standardet, por gjithashtu dhe nga pikpamja mjekësore, sepse tashmë kanë ardhur aparaturat të cilat janë instaluar dhe janë gati që ky spital futet në operacion. Është një spital i cili ka jo vetëm shërbimet e planifikuara, por ka edhe shërbime urgjence. Ndaj ka një strukturë të dedikuar që ne do shkojmë ta shohim tani, të shërbimit të urgjencës. Ministre, ndërkohë stafi që do të shërbejë këtu, di që është futur në një proces rekrutimi, janë hapur aplikimet, ju vetë keni dalë publikisht dhe keni shpallur thirrjet për aplikimet. Si kanë qenë ecuria e aplikimeve? Dhe si do të funksionojë përzgjedhja e stafit? Atëherë është ka qenë një proces në fakt transparent dhe do të jetë meritokratik deri në fund për të gjithë ata të cilët kanë aplikuar dhe nuk janë pak, por janë rreth 700 punonjës, pra personel, aplikues, të cilët tashmë janë në fazën e përzgjedhjes, pra në fazën e rekrutimit. Kemi filluar në fazën e parë të përzgjedhjes së stafit mjekësor dhe infermjeror dhe do të kalojmë direkt në stafin administrativ. Por rrisia në këtë strukturë apo në këtë mënyrë të re menaxhimi të spitalit është do të jetë pra një bashkëpunim dhe një menaxhim në bashkëpunim me kolegët turk. Pra do të jetë një spital me një administrim të kombinuar shqiptaro-turk. Në fakt kanë filluar të instalohen edhe aparaturat, pajisjet e para moderne për ta bërë spitalin funksional. Në fakt u jemi në një prej dhomave të urgjencës dhe nëse do të kalonim për t'ju prezantuar dhe shërbimin e urgjencës, që është një ndër shërbimet kryesore të spitalit, pasi ofrohet
do të ofrohet urgjenca e smundjeve të brendshme dhe urgjencat kirurgjikale. Ky është holli I urgjencës me disa elementë të rëndësishëm në raport me ardhjen e urgjencës dhe pritjen, siç është zona e triazhimit. Në triazh priten urgjencat. Krijohet bloku direkt pra I vajtjes në urgjencë, ndërkohë që aty kemi mikrokirurgjin, traumën në rast se kur do ketë, pra futet direkt në observim. Dhomat e observimit të urgjencës janë të organizuara në mënyrë të tillë që krijojnë mundësinë të gjithë personelit mjekësor të kenë një pamje të qartë të observimit të gjithë pacientëve. Janë 6/3 të observimit, kanë të gjithë sistemin e gazrave mjekësor, panelin e oksigjenimit. Ministre, si është I organizuar nga pikpamja infrastrukturore ky spital? Atëherë, spitali ka 3 bloqe, blokun A, B dhe C. Bloku A është bloku I cili ka të gjitha shërbimet e internit, duke përfshirë pavionin e kardiologjisë, pavionin e neurologjisë, pavionin e kirurgjisë dhe atë të internit. Përsa I përket kirurgjisë, kemi kirurgjinë e përgjithshme, por kemi dhe kirurgji specialistike, duke filluar nga neurokirurgjia, nga ortopedia dhe trauma. Pra, kemi një seri subspecialitetesh të cilat janë vendosura në këtë spital. Tu është pavioni me dhomat standarte. Dhomat standarte janë në fakt të atrecuara sipas gjithë standardeve më të mira, janë dhoma teke, pra të gjitha dhomat janë teke, janë 150 shtretër të akomoduara kështu. Kjo është një dhomë standarde me të gjithë pajisjet, duke filluar nga shtretëri spitalor, të lëvizshëm, duke vijuar me gjithë panelin e gazrave, duke vazhduar elementet e sinjalizimit infermieristik dhe nëse pra kanë një nevojë emergjente, ka mundësi pra që të thirret më një herë infermieri, ndërkohë që çekimi dhe sinjalizimi infermierit dhe momenti që ai vjen dhe shef pacientin sinjalizohet nëpërmjet sistemit elektronik. Këtu kemi një stacion infermierie. Kjo është një stacion infermierie që në fakt organizon punën për të gjithë pavionin. Tu kemi shërbimet e përcaktuara, kemi të gjitha dhomat që observohen direkt pra në këtë strukturë. Dhe mban gjatë gjithë kohës me monitorim gjithë të gjithë pacientët që janë në këto dhomat, sigurisht Super. Kanë të gjithë elementet përkatës. Kam dëgjuar kryeministrin të flasë që ky do të jetë një model I ri I asaj që konsiderohet si autonomi spitalore për një fazë të re reforme në sistemin tonë shëndetësor. Pas këti modeli, si do të vijojë kjo reformë? Është e vërtet që ky spital do të ketë apo do të materializojë vizionin ton për gjithë sistemin e menaxhimit spitalor, që është pikërisht autonomia spitalore. Ne jemi duke u përgatitur për gjithë ndryshimet e nevojshme, për përfitimin e kartës autonomisë spitalore nga spitalet që plotësojnë të gjithë kushtet e infrastrukturës dhe kanë teknologjinë. Dhe ky është spitali ku do të aplikohet për herë të parë ky model. Këtu jemi në një mjedis tjetër, që është një mjediset më të rëndësishme të këtij spitali, është bloku operator, ku edhe ky blok operator përfshihet në zonën C të spitalit. Këtu kemi një hapësirë e cila është shumë e rëndësishme për përgatitjen para operatore dhe post operatore. Pra, në momentin që pacienti vlerësohet që duhet të nështrohet ndërhyrjes kirurgjikale, atëherë akomodohet në këto mjedise. Bloku operator përbëhet nga 6 sala. Përbëhet nga 6 sala, cilat janë të gjitha të pajisura me teknologjinë më të mirë pra të salave. Ky është një model sale, janë 6 të tilla. Janë çdo gjë është elektronike, është lëvizshme, është shumë e lehtë për të përdorur nga mjekët, shtretërit operator, të gjithë pajisjet që kanë bëjnë me anestezin, me respiratorët. Ndërkohë kjo është pjesë tjetër e blokut operator, ku kemi sallën e dytë e njëjta gjë, ashtu si kurse e thash, kirurgjia do të zënë një vend shumë të rëndësishëm spital, sepse do të jetë një pra shërbim I cili do të ofrojë jo vetëm kirurgjinë e përgjithshme, por edhe kirurgjinë specialistike, duke filluar nga neurokirurgjia. Ne kemi vetëm
në spitalet tona publike një shërbim neurokirurgjie që është në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ndërkohë që do të kemi dhe këtu një njësi neurokirurgjie të lidhur sigurisht me të gjithë urgjencat, do të kemi gjithashtu edhe një njësi të ortopedist traumatologjis, pra që përsëri do të jetë në funksion, do kemi kirurgjin torakale, e cila gjithashtu do të jetë pjesë pra kirurgjisë të përgjithshme këtu. Hape vetën ti, shpirtin pa kufi, theldeje dhe dashuroje tën, vim lak të bot fletëm, hape vetën ti, që në marësi të duhe, të ma që ti... Ky pavion, pra ky krah i këtij spitali, vjen i dedikuar për shërbimin infektiv dhe pikërisht edhe për shërbimet ndaj pacientëve të cilët janë të infektuar me COVID. Ka të gjithë infrastrukturën e nevojshme, është afër gjithë shërbimeve të reanimacionit, pra ka një akses shumë të lehtë. Kjo është një dhomë e dedikuar, po sikurse tham që të gjitha dhomat janë i të njëjtit standard, pra nuk ndryshon asgjë nga shërbimet që do të marrin qoftë në këtë shërbim, pra shërbim efektiv apo në shërbime të tjera. Do të jetë një menaxhim pra i kombinuar i stafit shqiptar turk, janë në tërësi 398 punonjës në këtë spital dhe 56 prej tyre janë planifikuar që të vinë nga sistemi shëndetësor turk, qofshin këta profesorë të shërbimeve të ndryshme dhe gjithashtu dhe stafi drejtues pra administrativ. Jemi futur tashmë në njësinë e reanimacionit. Në bllokun e rëndësishëm të këtij spitali, që është terapia intensive, e cila ka 20 bokse apo 20 shtretër, ku siç shihet të gjithë sistemi pra operon gjithashtu në një mënyrë shumë të specializuar, sepse ka dy zona observimi, zona e parë observimit, që është krahu me 10 shtretrit e parë, kemi një reanimacion të centralizuar, apo një reanimacion qëndror, si që themi ne, në gjuhën shëndetësisë, që i cili do të ketë dhe si të shihet ka ndarje specifike, pra ka bokset e veçanta, në mënyrë që çfarëdo lloj problematike shëndetësore të kesh të jetë e izoluar dhe e kontrolluar brenda, observuar gjithashtu në këtë sallë. Ky është një boks reanimacioni, ku ka çdo boks, pra, ka aspiratorët, respiratorët, ka gjithë sistemin e gazrave, të respirimit, çdo element që duhet në reanimacion ekziston në këtë boks. Zemra e spitalit është radiologjia, ku kemi të instaluar tashmë të gjithë ato pajisjet e radiologjisë, duke filluar nga ato më të po themi të nivelit bazik që është ECO-ja, po ndërkohë janë të një cilësie super të lartë. Kemi 4 ekografi të cilat janë instaluar në këtë zonë, do t'i shërbejnë edhe pacientëve të cilët vinë për vizita ambulatore, por do t'i shërbejnë dhe atyre që janë të shtruar në spital. Dhe gjithashtu kemi skanerin, i cili tashmë është instaluar. Ky është skaneri instaluar. Tu kemi edhe rezonancën Alteo, e cila është momentet e fundit të kolaudimit dhe të validimit të gjithë proceseve të saj. Rezonanca është 1.5 Tesla, pra kemi një përmbyllje të gjithë gamës imazhërisë brenda këtij spitali, lehtëson shumë edhe listën e pritjes për sa i përket të gjithë ekzaminimeve nëpërmjet rezonancës, por mbi të gjitha krijon ciklin e mbyllur në këtë spital me të gjithë cikli radiologjik brenda pra kësaj strukture. Është padyshim një ndër spitalet me nivelin më të lartë të teknologjisë. Jo vetëm se është teknologji e re, po edhe sepse transferimi i dijeve që do të bëhet nëpërmjet stafeve që po vinë dhe kanë ardhur, sepse dhe ekspertët që janë duke punuar janë të strukturave të shëndetësisë Republikës Turqisë, Ministrisë Shëndetësisë, do të krijojnë pikërisht atë urën e bashkëpunimit të mirë. Tu kemi dhomën e litotripsis,
Në sistemin ton shëndetësor publik, vetëm në qoftë se UTO kemi një pajisje të tillë, tashmë që bëhen dy, patjetër që krijohet një mundësi më shumë për të ofruar një gamë më të gjerë shërbimesh dhe me një shpejtësi më të madhe. Litotripsi është një pajisje e cila bën pikërisht bombardimin e gurëve në veshka, po ndihmon edhe për shumë pjesë të tjera të diagnostikës për sa I përket aparatit urinar. Për gjithë ata që këtë spital kur e kanë parë me pamjet me dron nga sipër e kanë quajtur një stall. Unë po ju them që këtu jemi në çatin e stallës, apo jo? Këtu është kati I dytë I teknikës. Çfarë ndodh këtu? Këtu është kati I dytë ku ka të gjithë pajisjet e teknike të spitalit. Pra këtu koordinohet dhe menaxhohet të gjitha ato sisteme të cilat ne na duket sikur ngjiten në mur. Në fakt nuk janë thjesht panele që ngjiten në mur, por kanë një sistem operacional dhe sistem të gjithë tubacioneve që përfundon pastaj në këtë kat, që është pikërisht kati I teknikës dhe ku menaxhohet pra gjithë sistemit. Këtu është farmacia Alteo, ku kam filluar që të furnizojmë me gjitha barnat materialet mjekësore të nevojshme. Është ka gjithë hapësirat e nevojshme për të patur edhe në kushte specifike barnat, edhe frigoriferët gjithashtu për barnat cilat kërkojnë në temperaturat përcaktuara. Hape vetën ti, shpirtin pa kufi, thellë teje dhe dashuroj.